Actualitate. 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 Përshëndetje e dëgjues të nderuar të Radio Shkupit me emisionin Aktualitete, sot është 4 nëntori vitit 2022. Kemi kaluar orën 17 dhe fillojmë emisionin e përjafshëm në të cilin diskutojmë për tema të ndryshme të jetës shoqërore, sociale, politike në shtetin tonë. Tema për të cilin do të flasim në këtë emision është administrata, sa janë efikas, ku qëndron për momentin administrata, sa është produktive, sa duhet të reformuar, sa paguhen e kështu me radhë. Për këtë do të flasim me Ministrin e Shoqërisë Informatike dhe Administrat, Admire Malitin. Emisioni Aktualitete. Së bashku zgjidhim probleme. Jemi këtu në Ministrinë e Shoqërisë Informatike dhe Administratës, jemi me Ministrin në fjalë zotrim Admirim Halitin dhe do të bisedojmë për administratën shtetërore dhe publike në Mashonin e Veriut. Përshëndetje njëherë dhe faleminderit që na pranuat në zyrën tuaj dhe të bëjmë këtë intervistë për emisionin Aktualitete në Radio Shkup. Përshëndetje edhe për juve dhe për gjithë dëgjuesit e Radio Shkupit. Kënaqësit jem pjesë e programit tuaj, ju faleminderit. Atër, me njerë do të kisha filluar të di se si është puna momentale në administratën, në ministrim ko ju menagjonim administratën publike dhe shtetërore. Po, sa për informat, ministria jonë i ka tri veprimtari kryesore, se tri përgjegjësi kryesore. E para është çështja e digitalizimit, e dyta është çështja e administratës publike dhe e treta është çështja e mediumeve. Do me thonë, tri këto komponentët, ne jemi Ministria Bartëse, e cila i bën politikët dhe i bën ligjet të cilët kanë të bëjnë me digitalizimin, gjithësisht me komunikimet elektronike dhe telekomunikacionin, me administratën publike, më thënë gjithë shka e prek administratën publike, dhe gjithashtu edhe një pjesë të madhe të ligjeve të mediumeve. Përveç aspektit të krijimit të politikave dhe të ligjeve në lidhje me këto tri komponenta, sa i përket komponentës së parë, digitalizimit, ministria jonë gjithashtu bën edhe pjesën operative të themit të digitalizimit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, me atë që në ministrinë tonë ka platforma të cilat përdoren jo vetëm nga ministria jonë, po dhe nga shumë ministri dhe institucione tjera shtetërore, si që është interoperabiliteti, si që është sistemi për menaxhim me dokumente, si që është sistemi i menaxhimit të rrogëve e kështu me radhë. Këto janë përgjithësi ato përgjithësit kryesore të ministrisë tonë dhe në tri këto fusha jemi vazhdimisht aktiv. Së fundi jo keni promovuar një projekt se dion për digitalizimin e administratës, dhe më thënë një ndjek edhe në për rrjetet sociale dhe kjo ishte një ndër qëllimet apo projektet kryesore së fundi. Mund të në kërë një lidhje me këtë projekt, se si duhet duke një administrat digitale në Mashonin e Veriut? Po, tani, dhe më thënë, kur flasim për digitalizimin e si ministri, gjithmonë mendojmë në dy segmente. Njëri segment është komunikimi brenda administratës, gjithsesi në një ministri të caktuar ose mes ministrive, dhe dimensioni tjetër është komunikimi institucioneve me qytetarët. Do të thonë ne punojmë në dy këto drejtime, sa i përket komunikimit brenda institucioneve. Këtu kemi projektin e interoperabilitetit dhe kemi projektin e sistemit të menaxhimit të dokumenteve. Kurse sa i përket komunikimit të institucioneve me qytetarët, i kemi e-shërbimet që janë në webfaqen uslugi.gov.mk. Sa i përket digitalizimit të institucioneve,
një pjesë e disa proceseve është e digitalizuar, por aty ku dëshirojmë ne si Ministri i Shoqërisë Informatike dhe Administratës të arrim, akoma jemi larg, sepse akoma shumë procese nëpër ministri dhe komunikime brenda ministrive bëhen me letra. Dhe puna me letra e ka dhe atë aspektin që nuk është edhe shumë ekonomike, po gjithashtu i e bën edhe administratën tonë mos tjetë transparente mjaftueshëm. Dhe më thënë, ka shpesh raste kur kërkesat të caktuara humbin në për institucione nuk mund t'i gjenë, ose ndonjë kërkes nuk procesohet deri në fund, dhe fakti se këto komunikime nuk janë elektronike, është e vështirë për institucionet të konstatojnë se ku ka ngelur një problem. Prandaj, ideja jonë është që edhe jemi në proces të upgrade-imit, themi, të këti sistemi, ashtu që mbi 90% të proceseve që bëhen tani në për ministri dhe komunikimi i tyre, të bëhet e tëra në mënyrë elektronike. Shembull mund ta marr edhe Ministrinë e Shoqërisë Informatike, dhe më thonë afër 1400 institucione që egzistojnë në Macedoni, gjdo vjetë dërgojnë tek ne kërkesa për plane vjetore, kërkesa për ndryshime të sistematizimeve kështu me radhë, dhe këtë e bëjnë në mënyrë klasike, gjithsesi duke na dërguar me postë letra. Dëshirojmë këtë proces ta bëjmë, domethënë, gjithçka të jetë në mënyrë elektronike, ashtu që të arrisim transparencën edhe ne si ministri, po dhe të jemi si administratë më efikase. Normal, kjo është këtë në kuadër të funksionalitetit më të mirë të administratës, mirë po të kthehemi pak në gjuhën e qytetarit. Si qytetari do të merrte një themi certifikat lindje në mënyrë digitale, ku do të ishte ajo e mundur për një qytetar, se ajo ndoshta do të interesonte më shumë ti qytetar. Jemi duke punuar, dhe më thonë, në këtë drejtim, kabineti jonë i ka dikun 10 muaj jetë gjatësi, të themi. Prej muajit parë, kemi filluar të bëjmë listimin e shërbimeve të cilët janë më së shumti të kërkuara nga qytetarët. Gjatë këtyre 10 muajve, që pak qytetarë sigurisht e din, kemi digitalizuar shërbimin për marrjen e pasaportës, shërbimin për marrjen e letër njoftimit dhe shërbimin për marrjen e patent shoferit. Dhe më thënë, të gjitha këto shërbime janë që deri para 10 muaj i ka ofruar Ministria Punëve të Brendshme vetëm në mënyrë klasike, është dashtë të shkoni të Ministria Punëve të Brendshme të i kërkoni. Tani, qytetarët mundin përmes platformës uslugi.gov.mk, e cila është në tre gjuhë, dhe më thënë është dhe në gjuhën Shqipe, të bëjnë kërkesën për marrjen e pasaportës, letër njoftimit dhe patent shoferës, edhe disa shërbime tjera kemi digitalizuar, kurse me drejtorinë e librit AM, të cilët e japin këtë shërbimin të cilin e përmendet ju, kemi formuar grup punues, dhe më thënë kemi punëtor nga ministria jonë dhe nga drejtoria e librit AM, të cilët janë duke punuar jo vetëm këtë shërbim, po disa shërbimet të tjera të cilët përdoren më së shumti, e të cilët shpresojmë për disa muaj, dhe më thëmë, t'i kemi edhe në mënyrën elektronike, gjithësisht qytetarët të munden t'i bëjnë ato kërkesa dhe gjithë procesimi dhe pagesa të bëhet online. T'i këthemi pak punonjësve në administratën publike, sa ata paguen për shërbimet e tyre, e dim që realisht administrata publike po thuaj se ka një rrok pak më lartë se minimale, po thuaj 20-25.000. Sa mund të jo të kontriboni që ata të marrin ndoshta në rrok pak më dinjitoze për punën që e kryen? Pajtohem shumë, dhe më thënë, me këtë konstatim, rrogat në administratën publike, sidomos në administratën qendrore publike, ku binë ministrit dhe institucionet që janë nën qeverin, janë thuase më të ultët në shtetë. Kjo është problem serios dhe punë si Ministri i Shoqërisë Informatike dhe Administratës prej muajve të parë jam angazhuar për rritjen e këtyre rrogëve. Tani edhe kolegët e mi tjerë ministra, dhe më thonë, janë të vetëdijshëm për këtë çështje, bashkë edhe kryeministri.
aq më tepër që tani na si shtet filluam edhe negociatat me Bashkimin Evropian dhe tani e shohim se sa është e rëndësishme të kemi punëtor të motivuar, të cilët do të jenë të pjesë e këtyre negociatave me Bashkimin Evropian. Si ministri jemi duke punuar në ligjin e pagave, i cili ligj do t'i definoj pagat prej të presidenti deri të personi i fundit i cili është në administratën publike. Edhe aty besojmë që do t'i rregullojmë pagat ashtu që punëtorët në administratën publike të kenë edhe paga më të larta, po dhe do të thonë konform mundit të tyre të kenë paga dhe të jenë mjaftueshëm të motivuar për punën që e bëjnë. Normal, kjo vlen për gjithë përse që normal rroga është motivimi kryesore një administratore apo një punëtori, por sa keni harmonizuar jo me ligjin e fundit për harmonizimin e rrogave në mes qeverisë ligjit që dha për të harmonizuar rrogat rreth 3000 denar. Janë harmonizuar në administratë këto çështje? Në administratë nuk janë harmonizuar dhe problemi në Maqedoninë e Veriut është se deri tani rrogat jipen në institucionet të ndryshme me ligje speciale për ato institucione. Prandaj kemi një diskrepancë. Sakt, me edhe me marrëveshje kolektive dhe kemi një diskrepancë. Kemi situata si që është të Ministria Kulturës, për shembul, shpesh miret si shembul në për institucionet e Ministrisë Kulturës ku me një marrëveshje kolektive atje, rrogët janë shumë të larta dhe kemi vende si në për ministri ku nuk kemi marrëveshje kolektive, ku rrogët me vitet të tëra nuk kanë lëvizur. Prandaj, Maqedonia e Veriut në fakt nuk ka akoma një ligjë për paga. Dhe detyra jonë si ministri, këtu bashkë jemi normalisht edhe me Ministrinë e Financave duke punu dhe me Ministrinë për punë dhe politikë sociale, dëshirojmë që ta bëjmë një ligjë i cili do t'i përfshi të gjithë. Kjo nëmë kupton se pritjet tona janë që pasi ta sjellim këtë ligjë, të ketë më shumë barabarsi, të themi, mes rrogave, gjithsesi mos kemi diskrepanca ku dikush në sektorin publik ka rroga, shembull, kemi në sektorin publik rroga 1500 euro dhe kemi rroga, do të thon 300 euro. Pozitat janë thuase dhe përgjegjësitë janë thuase se të ngjajshme. Edhe shpresojmë që me ligjin për paga do ta rregullojmë këtë punë. Shpresoj se kam vërejtur në disa shpalle publike, realisht, ku për një vend punë ku kërkohet me shkollim të lartë, është kërkohet një administrator në rrogë rreth 20.000 denar, kurse ka pas raste ku në një vend tjetër, në përthemi në administratë publike, kur konkursi është me shkollë të mesme, ndoshta por vlera e rrogës arrin deri në 30.000 denar. Kjo do të ishte një disbalans i cili do të shkaktonte edhe demotivim tek administratorët. E sakt, kemi dhe më thonë kështu diskrepanca fatkeqësisht dhe dëshirojmë me ligjin për paga ta bëjmë ashtu që nuk do të ketë nevoj institucionet e veçanta të kenë marrëveshje kolektive, po për momentin kemi ashtu situatë ku, si që thoni edhe ju, pozita e njëjtë në një vend është 21.000 denar për shembull, në një institucion tjetër është 10.000 denar më tepër. Në një tjetër mundet me qenë edhe 30.000 denar më tepër, edhe kjo në fakt e bën që trendi viteve të fundit është punëtorët ikin nga ministrit, sepse rrogët nuk kanë lëvizur këtu dhe shkojnë në institucionet që ndoshta në aspektin e kontributit që ka japin në krijimin e politikave të shtetit kanë peshë shumë më të vogël, por rrogët janë më të mëdha. A do të thotë që ju se ndoshta ndikon edhe në migrimin e të rinjve në vendet kjo situatë që gjendet në shënjën e veriut me këtë disbalans apo diskrepancë të rrogave? Po tash çështja e migrimit të rinjve është pak më komplekse dhe dim se aty ka shumë faktorë pse të rinjt ikin prej vendit, siç e dim një prej arsyeve pse ikin është se kanë një farë ndjenje se në shtetin tonë nuk ka një drejtësi të mirëfillt. Edhe në qoftë se edhe ne si qeveri ose si administratë publike nuk japim prova se po punojmë
në rregullimin e këtyre gjërave, gjithsesi të ketë një farë drejtësie në çështjen e rrogave. Mendoj se është diçka që ne duhet ta bëjmë, po nuk kisha dash të spekuloj se edhe kjo është njëra ndër arsyet që ikin të rritë. Atëherë, sa përballeni ju me administratë të politizuar, keni vështërsi gjatë menjanimit këtyre dukurive në administratë? Të më thonë, konstatimi se administrata jonë është politizuar është konstatim që e japin ekspertët edhe të vendit edhe të jashtëm me cilët ne punojmë për revidimin e ligjeve tona. Normal nuk kemi të dhëna shkencore për të ditur sa përqind është politizuar, po veç e dim se shkaku që kemi pas disa vakume në ligjin për sektorin publik edhe në ligjin për në punësit administrativ, kjo ia ka mundësuar partive politike që të keq përdorin ato vakume dhe të vendosin njerëz të tyre në institucione të cilët janë ndoshta të pa kualifikuar. Prandaj kemi raste si mund të jetë edhe rasti për shembull te televizioni Maqedonisë ose te radios ku ju keni kolegë të cilët me vite të tëra punojnë me kontrata në vepër dhe momentin kur hapet një konkurs i ri, prap vin krejt disa njerëz të ri të cilët nuk kanë asnjë përvojë, po të cilët i ka dërguar partia. Ajo çka mund të bëjmë ne dhe çka jemi duke tentuar të bëjmë si ministri që e ka përgjegjësi edhe administratën publike, është që të rregullojmë ashtu këto ligje, gjithsesi të vendosim mekanizma dhe instrumente në ligje, të cilët do t'ja bëjnë shumë të vështirë partive politike t'i vendosin njerëz të tyre të cilët janë të pakualifikuar. Se ne e kemi thonë disa herë, do më thonë, ne nuk jemi kundër njerëzve të cilët janë në një parti politike, janë të kualifikuar dhe dojnë të punojnë në institucione. Kjo është krejt në rregull në tërë botën. Megjithatë, ti japësh përparësi një personi të pakualifikuar ose shumë më të dopt se një tjetri, vetëm pse e ka një librezë partijake, ne si ministri jemi kundër kësaj dhe jemi duke punuar dhe për shembull para një kohe të shkurt kemi aploduar verzionet e reja të dy ligjeve, gjithsesi të ligjit për sektorin publik dhe ligjin për nëpunësit administrativ. Kemi treguar aty se kemi mekanizma për t'ia vështirësuar partive politike punësimin e njerëzve të tyre të pakualifikuar. Bëjnë në sistematizimin atyre punëtorëve të cilët ishin fiktiv që qëndroni në shtëpi, nuk shkonin në administratë apo në punët, në vendet në tyre të punës, ka përfunduar këj proces apo ka ende prej atyre që rrinë dhe mali rrugën në shtetë i rëndës? Nuk kam informata kështu bashkë të sakta, me sa e di unë shumica e atyre mira punëtorëve të cilët kanë qenë në shtëpi me vite të tëra, shumica e tyre, ndoshta më tepër se 90%, veç se janë sistemuar tash. Ky ka qenë projekt i përbashkët i Ministrisë për Sistem Politik dhe Administratës Publike, po ne si Administratë Publike më shumë kemi kontribuar me dhënjen e informatave për ato punëtor, po logjistikisht më shumë ka qenë përgjegjës sistemi politik. I kanë sistemuar ata punëtor, ndoshta një numër shumë i vogël ka mund të mbese dhe si që di prej kolegëve të mi ministra kur e kemi diskutuar, kanë mbetë vetëm disa raste kur një punëtor i caktuar është caktuar të shkoj në ndonjë institucion, po ai institucioni nuk ka pas mbulesë juridike si ta marrë atë person, për shkak nuk e ka pas fakultetin adekuat ose diçka të ndjajshme. Prandaj, ajo si proces mendoj se është kryer. Nga ana tjetër, ka të dhëna se akoma, fatkeqësisht, në Maqedoninë e Verit, ka institucione ku ka punëtor të punësuar, po të cilët në fakt nuk shkojnë në punë. Edhe në këtë drejtim, ne si Ministri e Shoqërisë Informatikë dhe Administratës, jemi duke menduar mekanizma për kontrol të këtyre gjërave, gjithsesi mos të lejojmë situata ku dikush merr rrogë, qëndron në shtëpi, ose merr rrogë dhe për momentin është duke punuar në Berlin, ose në Bruxelles, ose diku në Evropë.
Ju jeni edhe ministri i shoqërisë informatike dhe në këtë rast sa ju jeni të përgatitur për sulme kibernetike, pasi që kone fundit kishte edhe një sulm ndaj ministrisë arsimit, ku për dy javë sa e dihune nuk funksionoi fare veb faqja e asaj ministrie. Për shembull në Shqipëri janë duke përgatitur sa e di një ligj më të rrept në lidhje me këto sulme kibernetike, pasi ata patën edhe një problem më të rënd. Ju sa jeni të përgatitur për këto sulme? Më duhet ta konstatoj se Maqedonia e Veriut në princip nuk është mirë përgatitur për sulme kibernetike. Prandaj ne si ministri dhe si qeveri kemi vendosur, po tash është vetëm vendim në të cilin jemi duke punuar, që brenda 2 viteve të kemi një agjencion për siguri kibernetike. Sepse për momentin në Maqedoninë e Veriut ne kemi disa komponenta të shpërndara të cilat miren me sulmet kibernetike. Dhe më thonë, e kemi një komponent në agencionin e komunikimit, ashtu quajtura MKD CIRT, të cila mbledh të dhëna për sulme kibernetike nga institucionet të cilat në mënyrë vullnetare i dërgojnë informatat aty, sepse këtu kemi probleme edhe me legislativën, si pas ligjit ekzistues, institucionet nuk e kanë pa tjetër të tregojnë kur kanë sulme kibernetike, prandaj edhe MKD CIRT-i nuk ka informata të detajuara për të gjitha sulmet që ka ndodhur dhe që ka ndodhur në Maqedoninë e Veriut. Përveç MKD CIRT-it kemi edhe një komponent të sigurisë kibernetike edhe në Ministrinë e Mbrojtjes, sepse Ministria e Mbrojtjes tani si pjesë e NATO-s është në komunikim me antarët tjerë të NATO-s, po ato kryesisht miren me sulmet në infrastrukturën kritike, gjithsesi gjëra që kanë të bëjnë me ushtrinë. Edhe kemi një komponent tek Ministria e Punëve të Brendshme, do të thonë nëse ndonjë qytetar ka është viktime sulmit kibernetik, zakonisht atë lajmëron tek Ministria e Punëve të Brendshme. Por përveç kësaj nuk kemi një komponent e cila do t'i kishte lidhur të gjitha këto. Dhe më së keqi, nuk kemi një komponent e cila do t'i preventonte sulmet eventuale kibernetike që ndodhin në institucione. Ose edhe kur të ndodhen një sulm, siç e përmendët ju në Ministrinë e Arsimit, nuk kemi institucion i cili do të shkonte, do ta rregullonte atë punë. Prandaj kemi vendosur të bëjmë një agjencion për siguri kibernetike, e cila edhe do t'i preventoj, e cila edhe pas sulmeve eventuale do të tentoj mi zgjidh ato probleme, dhe do t'jetë si pika lidhse e këtyre komponenteve ekzistuese që i kemi tani në shtetë. Në kompetencat e ministrisë suaj bie edhe radio televizioni Maqedonisë. Kemi një problem realisht në radio, ku nuk ka filluar ende 24 orë që i premtuam ndoshta edhe me leqë, pasi në televizion, programin e dytë, atje vetëm funksionon pjesa e 24 orëshit, ku emetohet program 24 orë në gjunë Shqipe, në radio jo. Pse ndodh ky dallim apo ky problem, se është paraqit nëse keni informacion? Po, ne do të thonë si Ministri e Shoqërisë Informatike jemi përgjegjës edhe për telekomunikacionin, në kuptimin që ne i bëjmë ligjet për telekomunikacionin, dhe jemi në kontakt edhe me televizionin publik, edhe me agjencionin për komunikim, edhe me radiodifuzionin e kështu me radhë. Çështja e radios së katërt, gjithsesi radios themelimit të radios numër 4 është si më thonë një situatë paksa qesharake që ka ndodhur në Maqedoni vitet e fundit, sepse me ligj është lejuar që të themelohet e njëjta, por në ndërkohë frekuencat për radion numër 4 aso kohë, dhe më thonë institucioni i AVMUs i ka dhënë atë licencë një radios private. Dhe tani, dhe më thonë, kur flasim me agjencionin për komunikim, ata thonë se nuk kemi më frekuenca në spektrin FM për radio numër 4. Kurse nga ana tjetër, radiodifuzioni i cili është përgjegjës për infrastrukturën e radios, ata kanë sot infrastrukturë për gjysmën e Maqedonisë së paku, me gjithatë fakti mungesës së frekuencëve
nuk kemi mundësi teknike që sot ta bëjmë radio numër 4. Ajo që kam bërë unë si minister i shoqërisë informatike prej se kam ardhë si minister, me njerë kam kontaktuar me Unionin teknologjik që është në kuadrë të OKB-s, e të cilët janë përgjegjës edhe për frekuencët e radios, dhe më thënë kam kontaktuar me drejtorin për radio. Një grup i tyre tani janë në kontakt me Agjencionin e Komunikimit të Maqedonisë, janë duke tentuar të gjejnë mënyra që në kuadrë të spektrit të tanishëm të bëjnë vend edhe për frekuenca për radio në numër 4. Është edhe disa punëtor të ministrisë tonë janë të kyçur në atë grup punues dhe janë duke analizuar si mund ta bëjmë që të gjejmë frekuenca për spektrin FM për radio në gjuhën shqipe dhe shpresoj edhe për këtë për disa muaj, shpresoj më së vonë në fillim të 2023-s të kemi një farë ideje se si do të vazhdojmë dhe shpresoj se shpejti do ta kemi edhe radio numër 4. Në fund veç desha t'i kthem prap administratës, Bashkimi Evropian në notat e tyre të raporteve të parashtron çdo vit, vazhdimisht ka pas kritika për administratën publike. Kur raditet mashonia në Evropë, por edhe në vendet e rajonit, në efikasitetin e administratës publike dhe shtetërore? Po tash prej komunikimeve që i kemi ne edhe me Bashkimin Evropian edhe me shtete tjera në Evropë, e dim se ne nuk jemi më së keqi, po nuk jemi ku duhet të jemi. Dhe më thonë, jemi dikun ka mesi, si të themi. Raportin e fundit Bashkimit Evropian, ne si ministri e kemi pranuar, kemi diskutuar edhe me kolegët, me gjërat që ata i kanë notuar, dhe më thonë, pajtohemi, sepse aty tregohet në fakt se ne si shtet kemi pasur disa përmirësime në sa i përket reformës së administratës publike, megjithatë kemi edhe shumë gjëra për të bërë. Prandaj tani jemi gjithashtu në periudhën kur jemi duke përpiluar strategjinë për reformën në administratën publike 2023-2030, e cila është në fakt periudha kur pritet që edhe Maqedonia e Veriut të bëjë negociatat dhe të kryej negociatat në mënyrë që në 2030-ën të jetë antar i plot fuqishëm i Bashkimit Evropian, dhe jemi optimist që me krijimin e kësaj strategjie do të japim një kontribut të ndjeshëm në reformimin e administratës publike. Shkurt edhe një përgjigje të pasojë që të gjitha institucionet janë përfshirë nga kursimi i energjisë elektrike dhe masat qeveritare për kursimin e energjisë elektrike dhe ekonomike. Ju ku jeni si ministri keni përgatitur projekta apo plana se si të kursojnë energjinë elektrike në ministrin që po dheqni? Po, do më thonë, prej kur kanë ardhur këto masa për kursimin, ne si ministri kemi kursim të ndjeshëm, sidomos në këtë ndërtesën bazë të ministrisë, kurse plani për gjatë dimrit është që disa vende që i kemi në qytetet të tjera të shpërndara, të ashtu quajtura internet kafe, të cilët janë nën menaxhimin e ministrisë, ato kemi planifikuar gjatë dimrit, do më thonë, mos t'i mbajmë hapur, sepse kemi konstatuar se në fakt edhe interesimi i qytetarëve për to është shumë i varfër dhe mendojmë se me atë do të kontribuojmë që deri në 50% të kemi kursim të rrymës elektrike në krasim me vitet e kaluara. Këtu jemi në fund të bisedës dhe në zhvilluam një bised me Ministrin e Shoqërisë Informatike dhe Administratën Admirim Aliti. Ju faleminderit shumë që na pranuat në zyrën tuaj dhe zhvilluam një bised, besoj, informative për dëgjuesit e dëgjuesit e Radio Shkupit, të shohin se dhe të dinë se çka në të vërtetë punohet në administratën ku jeni ju ministër. Faleminderit shumë për mundësinë që na dhatë, se mendojmë se është esenciale që edhe qytetarët të informohen për përgjegjësitë që i kanë ministritë përkatëse, në këtë rast Ministria e Shoqërisë Informatike dhe Administratës. Kënaqësia ishte ime. Faleminderit. Emisioni Aktualitete. Së bashku zgjidhim probleme.
Ishte kjo biseda që realizuam me Ministrin e Shoqërisë Informatike dhe Administratë, Admir Maliti, me të biseduam për problemet për të cilat përballet administrata publike dhe shtetërore. Në fund ju informojmë se emisioni Aktualitete i qaset temave të cilat janë në interes të qytetarëve të Mashonisë së Veriut. Shqyrtojmë tema politike dhe shoqërore. Për çdo problem, na shkruani në faqen e Facebookut të Radio Shkupit, por edhe në profilin tim personal të Facebookut Neshmeden Shaqiri. Dëgjues të nderuar, ishte ky emisioni Aktualitete. Shpresoj që mbetet të kënaqur nga përmbajtja dhe temat që shtjelluam. Emisioni Aktualitete, prodhimi Radio Shkupit, redaktore përgjithëse e servisit të drejtë Valbona Zunçepa Jaziti, redaktore e programit informativ.